Erdis Dibra është një nga ato të rritë shkodranë që ka pasion në fushën arbitrimit të futbolit. Ka qenë pjesë e kolegjumit të gjyqtarëve të futbolit të Vllaznisë në Shkodër dhe tashme jeton prej 3-4 vitesh në Itali. Mirë erdhën në Shkodër. Faleminderit gjithë edhe për intervistën. Po normalisht pasioni vazhdon edhe prej 3 vitesh në Itali arbitrimi gjithmonë, qysh në fëminiko ka një nër pasionet e mia. Fale edhe Akademisë Arbitrave të futbolit Shkodër me Said Ahmetin, me Edmir Podgoricën që kanë bërë një punë të papame e vazhdojnë. Normalisht arbitrimi vazhdon edhe në Itali si që theksova me federatën italiane që ka një organizim të papam atje në Itali, dhe me thanë. Edhe jam tek regiona e Valle d'Aostës edhe vazhdan prej 3 vitesh edhe nga momentin moment presim që të vazhdojnë edhe kampionatet e primaverës, ku atje do të përfaqësohemi edhe ne. Realisht edhis ju në hapat e parë kur morët angazhimet me kolegjumin e Shkodrës, morët shumë vlerësime nga drejtuesit të kolegjumit të Shkodrës, por edhe të kryeqytetit të Tiranës. Largimin në Itali në një farë mënyrë ju shkëputi nga jeta e kolegjumit të Shkodrës. Ju mungon aktiviteti në Shkodër, në Shqipëri, kolegët e kolegjumit, shokët tuaj të arbitrimit? Po, vërtet është dhe me thanë sepse u bana 3 vite që arbitrosha në Shqipëni dhe me thanë edhe momentet ma të bukra që nuk jerojmë kur transfertat në Kamëz, në Tiran, Lezhë, etjere në qytetet dhe me thanë ambienti, o ambientu me gjithë kolekte dhe të rrethave tjera dhe me thanë ishte një eksperiencë shumë e bukur. Por që jeta është e tjilë, vazhdojmë karrierën edhe pasioni nuk ndatë edhe në Itali, vazhdojmë edhe në Itali. Do të ishte me interes në një kujtimi e veçantë nga karriera në Shkodrën e Shqipërisë, në një ndeshje që ka lënë më tepër mbresa, që keni pasur më tepër vështirësi ndoshta në vendimmarrjet tuaja në fushën e lojës. Po kujtojmë finalet e ligës amatore që kanë qenë në Shkodër, nuk e harroj kur tek U13-ta ka qenë para dy sezonesh ku unë u ktheva nga Italia dhe më besu, dhe me thanë, erdha për të bërë pushime, por më besu edhe finalja ligës amatore te U13-ta ku ishte një ndeshje jashtëzakonisht shumë e vështirë, me presion, por që edhe në fund mora vlerësimet e maksimale edhe nga Sonil Zeka që ishte vëzhgues aty, ku mora vlerësimet shumë maksimale, pavarësisht shkallës të vështirësisë edhe presionit që kishte ajo ndeshje. Të flasim pak edhe për traditën familjare, traditën sportive në familjen Dibra. Dhe tu kemi parasysh dhe babajnë tuaj, kolegun tonë të ndëruar Edmond Dibra, që është zëri simbol i mikrofonit e Radio Tiranës në ndeshjet që transmitohet nga Loro Burisi në emisionin nga njëra ndeshje në tjetër. Pa dyshim që Mondi ka pjesën e vetë në pasionin tuaj të angazhimit me sportin. Po, absolutisht, dhe me thanë, ka kanë edhe nëzitja ati që ka që në fëminin teme që të vazhdoj arbitrimin, pasi pasioni gjithmonë familjen tonë ka kanë sportin përgjësi. Por, jo vetëm Edmondi, por edhe mamaja juaj dhe vëllezërit juaj janë gjithë sportdarë. Kujtoj që në pallatin e sportit, sidomos çifti Dibra shikohet vazhdimisht, pra janë pasionant në lojrat me dorë. Po në basketbol edhe në volejbol, po unë kujtoj edhe finalen me Laçin që kanë qenë prezent në Air Albania. Gjithë familja, pavarësisht se nuk ishin mundësi që të isha prezent, po që ka qenë gjithë familja me prezent finalen e kupës. Pra një dedikim pa tjetër prindve tuaj që... Absolutisht. Ky pasion juaj vjen edhe nga tradita dhe nga angazhimi i familjes në tërësi. Ndërkohë, krahës angazhimi si arbitër, Edis Dibra ka spikatur vazhdimisht dhe vazhdon të jetë i spikatur edhe si tifoz i Vllaznisë. Madje, baba juaj, si që tham, i minjor Edmond Dibra, me theksoj një fakt që ju keni ardhur posaçërisht për ndeshjen Tirana-Vllaznia që luhet në Selma Selmani në këtë qytet, pra edhe lejen në Itali keni marrë për këtë ndeshje. Absolutisht, dhe me thanë si çdo shkodran që njën me zemër Vllaznin, nuk mund të mohojmë këtë pjesë dhe edhe me thanë unë kam pas pushimet me i bërë shumë a heret ku mund të shikoja vetëm në ishin me kuksin, por si çdo shkodranë që janë me shpirtat në ishin Vllaznia Tirana, unë e bërë në çdo gjatë pa mujton që ti shtyja pushimet edhe ti isha prezent në Selma Stermasi edhe ishte një knatësie pa pame dhe me thanë
shifshe vllaznin, fitoje, të fitonte Mrancel Mastermasit me atë 3 pikë. Ishte një emocion i papamë, më thanë se për shumë vitesh nuk kishim arrit për me fituar 3 pikë mbrant kryeqytetit. Si tifoz, por jo si arbitër, si e shikon vllaznin këtë sezon futbollistik? Ju bin se është pretendente për titull? Mendoj sa shumë herët, por tu pa ndeshjen e parë me Erzenin isha shumë skeptik, jo nga rezultati, po nga loja që zhvilloi, por ndeshja me Kuksin, aty Vllaznia bini me loj, pastaj edhe 3 pikë në kryeqytet. Mendoj se është në rrugën e duhur, na shumë herët për me fol, por është në rrugën e duhur. Mendoj që po të vazhdojmë me këto ritme, mendoj se Vllaznia do të jetë pretendente për titullin kampion. Ndërkohë diçka edhe për sektorin tuaj profesional të arbitrimit në përgjithësi, duket se ka një edhe një përmirësim, po një rritje duke përfshirë edhe sistemin VAR dhe kushtet e tjera. Mendimi jem, unë e kam thënë edhe më përpara dhe vazhdoj ta them, sepse arbitrimi është shumë më lart në nivelin se sa futbolli në kampionatin shqiptar. E cilësoj këtë sepse ka arbitra shumë cilësor ku na përfaqësojnë edhe në Europë, përmendni Jorgjin Xhajen, Eldor Namitin, e mbi gjitha Enea Jorgjin që bën një përfaqësi, domethënë dinjitoze në Europë. Edhe mendoj se arbitrimi është shumë më lart, domethënë se niveli i futbollit në Shqipëri. Tek pjesa VAR-it mendoj se ka vend shumë për përmirësim, sepse kanë pasur shumë ndeshje që tek pjesa ofsajtit arbitrat e çojnë shumë më përpara flamurin, domethënë sepse domethënë këshillat e UEFA-s janë që aksioni edhe pse mund të jetë, po themon dukshëm ofsajt, duhet që shkojë aksioni deri në fund. Unë e kujtoj të ndeshja me Kuksin Shkodër ku arbitri e çojë flamurin përpara se të marrën të aksioni dhe pas gestin e Credence Metes kryesorit që i bëni me shaj pse e çove flamurin. Pastaj tek ndeshja Teuta me Erzenin, goli ishte mas i rregullt, edhe sikur ti ishte offside, arbitri nuk u donte ta çonte flamurin, do donte që aksioni shkonte deri në fund, pastaj ajo është në dorën e VAR-it. Jo vetëm arbitri anësor që ngriti flamurin, por edhe kryesori. Në këtë rast kam parasysh që gaboi që vëshëdhej dhe e ndërpreu aksionin. Ishte një gabim dyshe. Ishte një gabim i dyfisht. Po, por e cilësoj ka vend për përmirësim. Ka vend për përmirësim VAR-i, por që arbitrimi në Shqipëri është shumë lart, më thonë, sepse unë kam pa përgatitjet që bëhen në Federatën Shqiptare të Futbollit, është një organizim perfekt nga Sokolja Reci, e tjerë, domethënë është një organizim perfekt. Arbitrimi është shumë lart në Shqipëri, në krahasim me nivelin e futbollit. Erdis, faleminderit për këtë intervistë dhe urojmë me gjithë zemër, po themi që Erdis Dibra të ketë një vazhdimsi po ashtu sukses me sa ka pasur në Shkodër, në Shqipëri edhe në Itali dhe pse jo ta shikojmë edhe në majet me të arta të arbitrimit. Faleminderit, Jugas. Bashkë me të edhe vazhdin kampione. Shpresojmë, faleminderit.